Kanë nisur diskutimet për projekt ligjin për policinë e shtetit, fjalën e ka ministri i Brendshëm Tauland Balla, e ndjekim. Më të lart, por viti 2023 shënoi një prej arritjeve ose progresit më të dukshëm të Shqipërisë në këtë aspekt, duke lëvizur pozitivisht me 6 vende, duke lënë pas një farë mënyre pothuajse të gjitha vendet e rajonit tonë, por me i përmirësim dukshëm krahasuar dhe me vende anëtare të Bashkimit Evropian. Statistikat janë fakte të pakontestueshme. Një ndër këto fakte të pakontestueshme është njëri prej indikatorëve kryesor përmes të cilit bëhen matjet ose vlerësimet e luftës kundër kriminalitetit dhe mbi të gjitha të sigurisë publike. Njëra prej tyre është fakti i gjithë pranuar e që lidhet edhe me natyrën e shqiptarit, i cili e ka mikun zot shtëpit vet. Kemi pasur më shumë se 10 milion turist në Shqipëri gjatë vitit 2023 dhe është fakt i gjithë pranuar që asnjëri prej tyre fatmirësisht nuk ishte viktimë e një ngjarje kriminale. Dhe po ashtu, edhe pse një pjesë e kolegëve dhe në komision, kryesisht nga kolegët e opozitës, thanë, po mirë, dakord, tani do bëni krahasim me 10 vite më parë, në fakt në fushën e rendit publik, jo vetëm në Shqipëri, po në përgjithësi, krahasimet bëhen brenda 10 vjeçarëve. Sepse në fund fundit janë 10 vjeçarët ato që t'japin mundësinë të kuptosh ku ke qenë, ku je, dhe natyrshëm ku duan të jemi. Vizioni ynë Shqipëria 2030 është në fakt thelbi dhe synimi kryesor i këtij ligji. E pra dashur koleg, në rast se në vitin 2012 në Shqipëri kishim 125 jetë të humbura nga ngjarje kriminale vrasje. Në vitin 2023 Shqipëria regjistroi dhe shifrën më të ulët historike, të paktën në 34 vitet e fundit. Me një rënje pak më shumë se 3 herë, në 35. Dhe po ashtu një shifër tjetër që është, domethënëse, që lidhet edhe me faktin që kjo qeveri ka investuar mjaftueshmërisht dhe cilësisht mbi të gjitha në sigurinë e rrugëve në Shqipëri. Fakti është se edhe pse numri i mjeteve në përdorim të qytetarëve shqiptar është dyfishuar nga viti 2013 deri në vitin 2023, numri i jetëve të humbura në incidente rrugore është përgjysmuar. Në rast se numri i mjeteve në përdorim të shtetasve të huaj që hynë në Shqipëri për pushime, për tranzit, për gjithçka tjetër, është shumë fishuar në shifrën historike prej më shumë se 2.85 milion mjete, e që në vitin 2024 presim që të kemi një shifër prej 3.5 milion mjete në pronësi të shtetasve të huaj, pra me targat huaja që të hynë në Shqipëri. Shtuar këtu dhe të paktën nja 950.000 mjete, i bi diku ke 4.5 milion mjete të lëvizin në rrugët e Shqipërisë, trendi vazhdon të jetë pozitiv, pra në zvoglim të numrit të incidenteve rrugore me pasoj jetë humbër. Solla 2, le themi indikator të përmirësimit të sigurisë në vënd. E me gjitha të, sfida është e hapur, ngjarjet kriminale, një pjesë e tyre mund përballohen, në kuptimin mund parandalohen, një pjesë e tyre nuk mund parandalohen, por e rëndësishme është ato të hetohen. Dhe mund t'ju informoj që vetëm gjatë vitit fundit ne kemi 163 ngjarje kriminale të parandaluara në kohë nga policia e shtetit. Dhe ky është një prej atyre indikatorëve që unë do të doja shumë dhe është një prej kërkesave kryesore që i shkon të gjitha drejtorive vendore të policisë shtetit dhe të gjithë ekipit drejtues policisë shtetit.
Policia e shtetit ka për detyrë të parandalojë. E në rast se nuk parandalohet, ka për detyrë që krimet e ndodhura të zbulohen në kohë, sepse kjo lidhet drejt për drejti me besimin e publikut. E ndërsa flasim për besimin e publikut, unë mendoj që edhe këtu kemi përsëri të njëjtin raport, sepse nuk mund do të ndryshe. Në rast se kemi përgjysmim të numrit të veprave penale që lidhen me krimin ndaj personit, pra me vrasjet, kjo është shoqëruar me një indikator tjetër që vjen jo nga vlerësimi ynë i brendshëm, por nga sondazhet e respektuara të agjensive të specializuara të mbështetura nga organizatat partnere. Dhe sondazhi më i fundit tregon që në rast se 10 vite më parë, 1 në 3 shqiptarë kishte besim tek policia e shtetit, sot 72% e të intervistuarve besojnë plotësisht tek policia e shtetit, duke e rënditur policinë e shtetit në një prej institucioneve më të besuara në vend. Dhe kjo natyrshëm na jep edhe inkurajimin që të synojmë të bëjmë atë kalimin në një nivel tjetër. Ky pra, dashur kolegës, dhe qëllimi i këtij ligji. Gjithçka është arritur deri tani, është mirë, por nuk është ajo që do donim të kishim Shqipëria, vend antar i Bashkimit Evropian, me një polici shteti të një vendi antar të Bashkimit Evropian. Dhe prandaj kemi ardhur sot, kërkojmë mbështetjen tuaj të gjithë kolegëve në këtë sallë, që t'i japim policisë shtetit, kësaj organizate, kësaj uniforme, mundësin për më shumë energjizim, për më shumë karrierë të bazuar në meritokraci dhe rezultate konkrete në luftën kundër krimit të organizuar dhe fenomeneve tjera kriminale, ku fokusi mbetet tek lufta kundër lëndëve narkotike, prodhim, trafikim, shpërndarje lëndëve narkotike si një kancer që për fatin e keq prek rinin, por jo vetëm, dhe pa harruar këtu format e ndryshme të trafikimit, përfshirë trafikimin e qenë njërzore. Sa po kemi njoftuar publikun për goditjen e një grupi kriminal shtetas afgan, të cilët në një territor brenda kufinjve të Malit Zi mbanin peng 11 migrant nën kërcënimin e armëve dhe dhunës. Policia e shtetit ka marrë para informacionin, edhe pse ishte në territorin e një vendi tjetër. Kemi shkëmbyer informacion me Europolin, kemi bashkërënduar me policinë e Malit Zi dhe kemi ndërhyrë për të liruar shtetasit migrantët dhe poshtu kemi ndaluar arrestuar pengmarrësit. Kjo flet për një nivel tjetër të policisë shtetit. Kjo flet për një bashkëpunim efikas me agjensitë partnere, jo edhe me Europoli, por edhe Interpoli, por edhe Eurojusti. Nuk është rastësi, as pak që organizata që mbledh brenda vetes 192 policit nga 192 vendet të botës zgjedh Shqipërinë në 2024-ën të mblidhet dhe të diskutojë në konferencën e vet më të madhe rajonale sa i përket sfidave të përballjes me krimin organizuar. Sa i përket sfidave të përballjes me krimin kibernetik edhe forma të reja dhe tjera të krimit. Zonja zotri, ky është një ligj që synon të përmbush të gjitha angazhimet e Shqipërisë në kuadër
të legislacionit që lidhet me policinë e shtetit në rrugën e realizimit të aspiratës son historike për ta parë Shqipërinë brenda vitit 2030 antare të Bashkimit Evropian. Dhe prandaj dua që të theksoj se edhe pse dhe e diskutuam në Komisionin për Çështjet Evropiane, edhe pse ky ligj nuk ka ardhur me një tabelë përputhshmërie, kjo për një arsye të thjesht që lidhet me faktin se Bashkimi Evropian në atë që quhet legjislacion komunitar ose aki komunitar nuk ka një aki sa i përket policisë. Policia në vendin Bashkimi Evropian është ndryshme në Gjermani, është ndryshme në Itali, është ndryshme në Francë, shumë më ndryshme në Spanjë. Në Gjermani kompetencat lëvizin nga BGA-ja, pra nga Policia Federale, tek policitë e landeve. Ne nuk e kemi, edhe për shkak të madhësisë gjeografike, edhe për shkak të organizimit ton, qoftë hartës, por qoftë edhe organizimit pushtetit vendor, nuk e kemi këtë dhe kemi marrë eksperiencat më të mira dhe pyetja është, po kujt jeni referuar sa i përket këtij modeli? Jemi referuar natyrshëm modelit italian, kemi ngjashmëri me Italinë në shumë aspekte, por jemi referuar dhe Kroacisë, një vend që është, do të thoja unë, një 10-15 vjeçar para nesh në aspektin e proceseve integruese, antar i Bashkimit Evropian për vitin 2013. Jemi referuar Slovenisë dhe Rumanisë.